Antarët e Agjencisë për Shërbime Audio dhe Audiovizuele Mediale dhe të Komisionit Shtetror Zgjedhor sot mbajtën takim për informim të ndërsjellët dhe vazhdim të bashkëpunimit në prag të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të caktuara për më 11 dhjetor. Bashkëpunimi ndërmjet agjencisë dhe Komisionit Shtetror Zgjedhor bazohet me memorandumin për bashkëpunim të nënshkruar në shkurt të këtij viti. Kemi pritje që ai bashkëpunimi i shkëlqyeshëm që ishte në prill dhe në maj të vazhdoj. Ne i jemi mirënjohës Komisionit Shtetëror Zgjedhor, sepse shumë herë kur kishim dileme juridike, na doli në ndihmë interpretime të kodit zgjedhor dhe na ndihmoi të sjellim vendime të vërteta. Ndihma e cila do të na duhej eventualisht në këtë periudhë të rëndësishme kur duhet të zbatohen zgjedhjet e 11 dhjetorit, të përfundoj kriza politike, bashkëpunimi do të jetë i domosdoshëm. Ndihma e domosdoshme do t'japi maksimumin si agjenci ashtu edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor, që të mos kemi kurfar pengese për zbatimin e zgjedhjeve të drejta dhe demokratike, deklaroi drejtori i Agjencisë për Mediume Zoran Trajçevski. Përveç kurnizës juridike dhe kapaciteteve institucionale, sipas kryetarit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, Aleksandar Çiçakovski, bashkëpunimi ndërsjellët ndërmjet institucioneve është faktor kyç për sigurimin e kushteve për zgjedhje të lira dhe të drejta. Kryetari i Komisionit Shtetëror Zgjedhor, Aleksandar Çiçakovski, konsideron se tej kalimi i pragut ligjor të numrit të votuesve në njësinë zgjedhore në vend e sjell në pikë pyetje të drejtën e barabartë të votës. Te kalimi i pragut prej plus minus 5% përfundimisht e sjell në pikpyetje të drejtën e barabartë të votës të gjithë qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, deklaroi sot Çiçakovski, i cili ishte në takim me kryetarin dhe antarët e agjencisë së mediave. Tani për tani nuk ka informacione nga Ministria e Drejtësisë as nga partitën se deri në shpërbërjen e parlamentit do të ketë propozim për riorganizim të njësive. Prej fillimit të monitorimit të raportimit medial në prag të zgjedhjeve të dhjetorit të këtij viti, agjencia sërish filloi të parashtroi Komisionit Shtetëror Zgjedhor raporte javore për të gjitha aktivitetet e ndërmarra. Me fillimin e fushatës do të dërgohen raporte ditore. Të gjitha materialet e marra nga agjencia, Komisioni Shtetëror Zgjedhor i publikon në web faqen e vet. Të shtunën, si shtat Trajçevski, do të jetë gati raport i ri nga monitorimi i mediumeve, që do të parashtrohet nga trupi ad hoc, i cili ka fat prej 3 ditëve të deklarohet për të. Deri më tani, agjencia nuk ka parashtruar parashtresa lidhur me raportimin e mediumeve, përveç, si shta njeriu i parë i agjencisë, parashtresa nga një medium i cili është përmendur në kontekstin negativ nga ana e një antarit të trupit të përkohshëm.